ka 30 lojt. A mujte më punu së dish? Po bre, papa, që shtu, papa, në mundes kom e sop, se së presën të në mitëria. A në zunë ato në bollet, ja? Po, pa, i ka prita, i përne mirë, mësë ati, në nukaj të rëtibet, kësh prita që në gërë. Gërë të rëpiti. Ta gjithë duhet me zjerë të klejë, kur të njerë e ka, që atë jemë, dole. Që sa vjetë e punon këtë punti? Këta punoj që 5 vjetë për këmë posë tjerë telefonit. Po, a? Që a ki punu më herë? 41 vjetë që më këmë kekë. Në e dorë me të zimë. Vjetë për buën botë e që jetë të për këtë. Patentin atë kanë mërë në? Jo. Ti rikotë më në në vëllet porti. Po po. Që ma në më më buën buë patentin 3 mujë ditë. Që ja vjetë në që që më buë. Po. Më në mërë shumë. I kaj tje? I strojë se të ka tërmë atë në bëniqi. E që këtu që 52 vjetë këtë. Po. Që ke falë lupën dhe kapë, shkët e falë lupën. Ma se zbo më hija nej. Ska di që. Po që të mu të ashtë më bëj ka më hija? Po që shkët që të po. Po më bëj anë e zbo në më hi kur që shkët e falë lupën. Dita e mi e shumë sen. Ashtë të kërë më kopër në vijera. Po.